Emisioni arshëm në Koeshia Show me Sadrin Bashk. Sadri, si kem premtu se kemi me shku në emision. Po unë e du një premtim prej teje, Sadri. Për në? Keme armë në vizitu në shëqatë dhe me marë pjesë në aksion në njërë. Gjësysh. Qka du të me patje? Me të me me fond drinken? Me shpëndar. Me shpëndar. Pa tjetër që ju premtojmë shikuzve të emisionit tonë, po gjithë shikuzve që na kena me orë atje. Bashkë me stafin edhe me të vizitu edhe me shërby drejkën bashkë. Besa? Besa, besa. Atëherë ju me presëm në emisionin tonë, emisionin e arë shumë. Të këshia shumë. Zotë ju rujtë. Falim dhejë shumë.